Mbrëmja e sotme nisi me një surprizë për banorët e Big Brother VIP, por edhe për të gjithë ata që ndjekin spektaklin. Beldi Mane paralajmëroi se sonte do të kishte një surprizë, por kur nuk e kishte menduar që surpriza do të ishte Beldi, kishte zgjedhur të largohej nga gara. E nisi Olta për të ndarë një çift. Unë nuk e bëj dot. Unë largohem vullnetarisht, Kiara i duhet shtëpisë. Ishin këto fjalët e Beldit që me siguri kanë gëzuar pafund fansat e Luizit dhe Kiarës. Dhe pa diskutim, ky vendim i Beldit blen për t'u përgëzuar.